Ylli Demaj edhe Ylli Boka. Por ne të dy kur nuk kemi qenë bashkë për koncerte. Është herë e parë që po na mbledh sot. Tashde? Po. Po. Besoj, shpresojmë se me ikjen e pandemisë ne do të jemi bashkë. Do më vjen diçka para se me kallzuna diçka interesant për koncerte. Për shembull, çysh ish menajt me gruën burr me fëmijën me. Se ju do më viti por që Ylli Demaj ka un viti por që e kum prit vitin e rinj shtëpi. Po, ashtu. Ai ishin njerëz mirë ta shtëpisë burr. O kon kjo forën për Kosovë. Me thon drejtën, unë kur punoj, punoj. Kuptohet, punoj unë e yllë gjithë. Muzicient e kanë kolegë të tjerë, po kur kthehem shpirtin nuk dal. Do thotë krejt udhëtimet e krejt rrugën, ka e marrë, ka të që shkoj edhe që këndoj. Kur kthehen në shpirt, vetëm shtëpi. Nuk kam pas, ka pas raste që më kanë ndodhur për shkakun në Amerikë, maksimum e dini herë më kanë ndodhur një muaj ditë mos më kthy, se kem pas ashtu mbrëmje të koncertet. Maksimumi kanë për Evropë një javë dikon që kam nejt. Kemi o tu, po nuk është pak, po me krasu me një muaj nuk është... Nuk është shumë, po. Nuk është shumë, i kështu që kam nejnë shpe, dhe thëtë kam qëndru në shpe, me familje... Po vitin e parë, vitin e ri që kemi shumë? Po vitin e ri e kemi kalu shumë mirë. Kem bo mërzik, kem këndu, kem kësy, kem bashkë knoqë, knoqë. Po them që gjithë këngëtarët e Shqipërisë dhe të Kosovës, për vitin e ri kur nuk kanë qenë familje dhe tyre. Po e vërtet. Por besoj se disa këngëtare zgjidhin më thjesht që kur shkonin jashtë për vitin e ri, ta do më ishim në Itali apo për shembull në Greqi. Un kam ikur rreth 2-3 vitet e fundit e kam bërë me familjen jashtë. Kuptoti, edhe këndojmë, edhe marrim një lek, edhe festojmë. I kujtohet ndaj moment interesant që keni pas prej koncerte? Me fonse se kështu me fonse. Kjo që lidhet me vitin e ri më kujtu kur e përmend. Po, po. Isha në Gjermani një herë dhe ishim me një ambient e kishë organizuar një person. Në kam harru kush ka qenë, afer Minhenit kemi qenë se zgaboj, dhe kish, vetëm shushnin e ngusht e kish mledhe, ishin afer 100-120 persona, edhe ishin gjithë me familje, me, që thëjnë Shqipëria, me Kalemaj, me thmije, me gjithë. Kërë bora 12, unë isha të këndu, kërë bora 12, ata gjithë e morën në zuar, se cilë me familje vetë të përqaf, unë e meta me mikrofon. Ish pak e fështirë. Pak e fështirë, është po. E tira grunë, thashtë qështu. Hajë thashtë e vjen nesë, është po vivec, ishë momenti që u preka. Po është pak po dhe, është tramë. Nesht, se gjithë me familje, unë e vetëm. Kurse mua po më kujtojt një ratës para 3 vitesh, kër isha në Australi, edhe kisha fatën të isha me miqë të tuaj dhe të mitë bashkë me humorisët Stupcat. Me Stupcat, po. Me Mahmud Feratin. Edhe... Shyret e Pelullin, sigurisht. Po, pa tjetër, me shyretin. Edhe... Kërë shkuam atje nuk punonin vegle atë fare. Po fare. Edhe... Nuk dinë se qatë përmim, sepse njerëzit ishin... Nuk ishte një qytet që s'kishte shumë shqiptari, ishin rreth 150 maksimumi. Por pas pak akustikën, si ishte, që nga mirë. Nuk ishte asë mënyrë tjetër për të kënduar, fare. Kërë që... U thashi, ajde mblidhemi ky fat në rrasë s'kishte, nuk po rregullon dhe do të ai inxhinieri që kishim marrë për zërime për shkak. Për zërimin, do të. Çfarë do bëjmë? Këta të tre aktorët, kuptosh, dëgjosh se bënin folën çik pak më shumë ata, dorën ata rreth 20 minuta dhe më erdhi rada mua. Mirë. Pi mbrëmë ata zgjidhve, mirë se u gjetëm. Sepse ata nuk e thanë, sepse po thoshin se kemi as mikrofon asgjë. E dola thash që këtu nuk funksionon asgjë. A falin për së shfajon. Po këndojnë a i kënë ata gjithë edhe unë. Terapi more në unë maskullore. Edhe kështu e mbajtë a 10 minuta në qërëgore, e erdi radhë, e makmut. Qëfar të bejë unë për dili, thash nëse duhet dalësh. Mi e bra ma gjithë dhe miru pafsh. Qëfar të bejë unë, për nejë se këndojnë dhe a i pasaj. Të e them për pak shaka, ose hajgare, si thoni? Po hajgare. Pse ju këngëtorë në me kur të këndoni, e këmë po edhe Ylli Demaj edhe ti, i mbyllë një sytë, po e bëni videoklipin më nëherë, të kënua qysh, e me ndoni më nëherë. E kemi me... Jo, e kemi me Djegi. Oshtë për përjetimi... Dhe me bo klipin në mendje. Jo, është shpirt artisti. Shpirt artisti. Shpirt artisti. Shpirt artisti. Kur e nëzër piktujt edhe përjetan, thuet edhe shprejt ndryshe konga. Po, ja futi me piskata, aty s'ka shpirt. Po jo, unë tani kam kote fundi që po hapë sytë, se për para më mjullja fare. Po shumë, ku është me bugra, sepse duke mbyllur sytë, fotesh edhe duke si kur e kemë mikson të gjithë orkestrën këtu, edhe vetën si kur e të gjërë mirë,
ndonjëherë do bjem fare. Po, për shembull, ti që këndon për Kong, për Ispanjë, Çemolin, kështu, më